Në debat me dikon, mënyra që thuhet diçka atë emër tendencioze. Jo, e logikova pasaj me than vetën se doj qiko, sepse në menjën time unë nuk e menoj fare këtë loj me lider na. Unë njërin e du tjetërin e kam gjan. Plus ishe në rëndësion se janë dy personave të rëndësishëm për ty. Ishe tin mes dy personave të rëndësishëm për ty. Qa ti themu, lider i kujt, si lider më duke si tip komandus, kupton, nuk... Dhe... Lideri vetes tim, për veten time. Gjithsesi, dhe bat një muhabet. Po, pra, që të fundoj dhe rodat, unë mjafton të tjesh. Që se të vjen a i ty dhe thot të doj këte bërë. Po, pra, jemi, kemë neve dhe më qeshë. Dhe pastaj, dhe të kohës kur debatoj, që po flasë me normal. Qasja Romeos, unë e një, a i e kuptoj që shumë emocional, po... Isha ura, aty ishte Ilnisa non-stop zemra, shpiti zemra, dhe në kështu. Dhe orë ne i thash, Romeos, pa të kesh. Pa. Dhe që më se thuj se momentin që debatan, a vullupton, ta ne thot edhe dikosht, ti mendon që i pe bën për një qëllim të caktuar që pa ka nevoj. Tani e thash, pa e tha mendimin e vet, u tërheka, vazhdoja i prap me Ilnisen, prap nuk ndërhyva pa. Në debatin e tyne, prap vazhdoj zemra, pa. Shpirti e këto, pa. Nuk ndërhyva. Kur shkoj vet atje, u me nja ona një qësh edhe shkova ju ula dhe vazhdum bisedën tonë. Kaq. Kështu ka rrjedh. Po, unë mendoj që se ka pas me të nxenë, se ka pas me marrë një mesaj, nështë ta më redon me ditë kush o lejtari fort këtë shpi, se është e vetën të fort. Po. Ka shumë arsye të veta. Shumë. Shumë e thjesht kjo punë. Po një pyetje jashtë kësaj teme, a nuk mendon ti se Ilnisa po të pingon ty me arrit maksimumin tënd? S'ka të bëj unë me Ilnisën kur gjë për më pengu mu, qa do, se... qa do që të bëj mënyrën tënë. Jo, jo, a më godo si një mënyrë ose tjetër ma shumë? Jo në shere, sepse ka shumë shumë gjëra meriton në këtë shtëpi për ty, se sa vetëm debate. Ja, unë të kjo pjesë nuk do ndërhyja për shemë. Sepse fola, po na folëm parzit për emision, ti dëgjove bisedet, folëm për spektaklat e mlaj, folëm për filmin dje, folëm për industrinë e muzikës, folëm për politikë, folëm për tema sociale, qëka dush mujna me folë. Po, po, ja, për shumë, janë këto situatë që jemi në darkë. Po, këto ndodhë që kja. Jo, jo, më digjon, më digjon, se nuk po të gjykoj, se kje jetën të ndë. A nuk gjyko një rritu, e, bëzdo një rritu. Kush jam mu me të thënë ty se që me bërë me jetën të ndë, se... Dhe po barbi se dojmë, unë e jam i hapër, se të kem rëndë. Unë kam dalë pa preferuar, ti preferuar, se ndoshtë ti di një gjë më shumë se unë, unë pytje po bëj, përgjigja jote, pastaj është punë për ty. Ka raste për shkakun që jemi mbledhur ne në darkë, gjithë grupi atje, edhe ti nuk vjen të përfshihesh. Edhe nuk vjen dot të përfshihesh, edhe është e vërtet se pastaj duket keq për ty se ajo këtu vetëm ti atje me ne kiki kiki kaka, është pengesë për ty. Unë do doja që të vinte meritoni sepse më pëlqen muhabetet e meritonit, mendimet e meritonit, shakat që bën meritonit, dhe do doja që ti të ishe përfshir. Po ama nuk është saktë si pastaj në gjanë edhe keq, sepse jo. Nuk është e përfshirë dhe nuk kur është e dashur. Kur nuk më fatë? Prezenca asaj nuk është e dashur. Dhe bën ndryshe, për shumë se ne kur blitëm me Hedin, bëjmë kiki kaka, vjen Romeo. Jemi kaka kaka jemi kaka. Jemi kaka gjithë bashkë. Po pse ne vetëm përqenim ton ka... kaka kaka ne? Prap, po unë për shumë nuk mund të rritë të bëj kiki kaka me ty e zemë nëse ne gjejmë një pajtim, sepse unë atë nuk e duroj. Tani si, am kupton, për mu më duket si kur është një blok për ty për të dalë si meritoni që të gjithë, po mendoj më është meritoni jashtë. Se të ku kom rezerva nga ajo. Ke rezerva që është e drejta jote, por jenë një mardhënje, sepse edhe unë bashkër këtë tim do e doja në të njëtë mënyrë. Po që është kjo normale? Po amo, unë jam shumë i hapur, unë jam shumë friendly, shumë i afru, shumë rinjë. Unë e bile gjatë ditës rime i njësën kora, është fakt kjo. Non stop jam aty këto aty. Po, prandaj po them, nuk është kjo gjë. Ne natën kur natën për çafon. Po, është marrëdhënia që më duket mua sikur është një pengesë për ty për të arritur maksimumin tënd në këtë shtëpi ose për të zënë një pozitë në këtë shtëpi shumë më të rëndësishëm për ty. Se për momentin po më duket sikur thjesht je pjesë e Ilnisës dhe kjo ajo është grupi jot.
Kurse për ndryshe ti, nëse do ishe ti esh meritoni dhe meritoni i fort që është jashtë, mund të kishe një pozitë shumë të rëndësishëm në këshpi dhe ti ishe një person shumë i dashur për shumë vete në këshpi, se po shof që po të dun shumë meriton. Ilnisa, pavarësisht gjithë shka pra po të dun edhe më bët qudi. Ilnisa, unë, Ilnisa, këtë tjetër person karakter qasje mënyrë, unë jam këtë tjetër karakter qasje mënyrë, se normal që si jemi të njëjtë. Si jemi gjithë njësoj, kjo e ka tripin e vetë, unë e kom tripin tëmë. Yes. Qka na bashkon është një dashni, qile në ndojna njëni me tjetërin. Okay. Dhe ko paskoj, kur rinti me dikon si hejdi, si unë, na i mendime ma, e jep, na i sen folë, dhe është shumë normal e ajo punë. Unë me ty e kom pas mua betin. Pa. Personat ti me mu, unë me ty. Po ashtu ka ndodhë situata e ke posdoj me Ilnisën. Po. Dhe në fund ke dojnë me të në prime. Me Ilnisën? Po. O, i vab. Po në ti me full realisht, unë ti kena posë situatën. Të filluar, po. Të filluar të debatit. Po në fakt një pyt... Po ne Ilnisëm let dhe ajo exagerovi ishte problemi. Kur fillon, dërsa kur fillon një pyt tjerë, Po në tiju përfshive të Francesca, jo. Për së sështë e rëtik. Nuk ishte aty... Po tash këtë shpi nuk shiet gjithë shka. Diferenca është ku meriton, ne kemi bërë debatet tona, kemi ato nejse, po. Qa ndodhi, po ajo e ka qune ekstrem dhe kjo është diferenca, sepse ti nuk e këtë tepruar në ekstrem. Ishin nga cmime, gjyrat në brena lojtë, ishte pak ekstrem, pak më gjë ndryshe dhe prandaj do shta e kam të mendim. Hej, diko përvoj për mendim. Se pring nga spektakel në spektakel, si edhe ka thonë, këtu gjithë shka shije. Po. Yes. Besëm jashtë, kejt i shojnë situatat, unë e api shkojnë mbrapa, unë api aperkrojnë mendimin. Unë prandaj. Unë jemi pari që i kumdoj.